Flutra, bashkëshortja më ka thonë, "Ma nuk du me votu për ty", tha, se prej se u bone kryetar, hupe. Mirë po, ja kom mbush mendën, ka votu për mu prapë. Është e vërtet që merr kohë shumë, edhe ka një herë ndodhë që mos me qenë prezent në momente të rëndësishme kur, për shembull, ose Elena, ose Adonisi, ose bashkëshortja e ka ditëlindje, ose nana e cila e ka 96 vjet. Mirë po, marrja me politikë ka një kosto, ka një çmim, edhe gjithsesi ka një herë mungesa vrehet. Mirë po, me gjitha ato, ku dhe ki parasysh faktin se puna është një punë e cila po kontribon për ngritjen e kvalitetit jetës në nivel të Prizrenit, simas shumicës njerëzve, atëherë satisfakcioni është shumë i madh, sepse një person i cili me punën e vet arrin me përmirësu kvalitetin e jetës me një qytet si Prizreni, unë e mendoj që është problemi më i madh që mund me marrë. Edhe shumë shpesh rrugës me qytetar, unë shkoj në punë me bicikletë, jo kur bjen shi, kur është koha mirë. Edhe shumë shpesh nalna me qytetar rrugës, bojnë pyetje, ju kthej përgjigje, ka një herë ju pëlqen përgjigja, ka një herë s'ju pëlqen, mi po komunikimi është shumë spontan. Jemi mësu na me ju pa më të paprekshëm. Kështu që sa ka rëndësi kjo që m'ja zgja dorën një qytetarit edhe m'ja dëgju një hall deri në fund edhe mos me i premtu pa qeni sigur që realizon. Po unë mendoj që kjo koha e politikanëve apo kryetarëve të komunave të paprekshëm ka kalu, sepse kryetari i komunës është një në mesin e të barabartëve, edhe ashtu duhet me një vetën, edhe ashtu duhet mu sjell, edhe më komuniku me njerëz pa protokoll, pa komplekse, pa paragjykime. Përgjigjet kur t'ju jap, kur janë pozitive ju pëlqejnë. Kur janë pozitive nuk ju pëlqejnë, mirë po i pranojnë. Sepse kur t'ja shpjegon dikuj me argumente që një punë nuk ka mundësi më kry për këtë arsye, e pranojnë, nuk bojnë problem. Mirë po normal që kur ka mundësi me kry punë dikuj, ndjenja është ma e mirë, po është shumë e rëndësishme se është edhe një satisfakcion edhe për mu kur dikuj ka mundësi me ja plotësu një motiv, me ja kry një punë, me ja lehtësu një situatë apo një rast. Cili ka qenë një koment që akoma e mban mend dhe thu shumë mirë që jam në këtë pozitë që ka mundësi me e plotësu? Një koment që po të bjen mend. Po ka pas raste që, për shembull, vitin e kaluar kemi pas një situatë kështu pak ma jo të këndshme, kanë eksplodu disa petarde. Edhe ato kanë shkaktu dame këtu me një lagje që nuk është shumë afër, shumë larg komunës. Edhe ne kemi dalë aty në vendngjarje se kemi pa çka ka ndodhur. Edhe pastaj, aq sa kemi pas mundësi, kemi kontribu me jau kompenzu damet aty me personave. Për pjesën tjetër, kemi bërë një raport dhe kemi dërgu në për ministri, edhe kur e sheh që njerëzit kanë pësu dam, edhe e sheh që po ki mundësi me ju nimu, është një ndjenjë e mirë. Në anën tjetër, në për fshatna, për shembull, ku shkojmë, fshatarëve të cilët kanë pas problem me lëviz, ja ndërton një rrugë, edhe ja plotëson një motiv, ndoshta me dekada që s'kan mujtë me plotësu, edhe ata të falenderohen e nin vetën mirë, është një satisfakcion, është një farë kënaqësie të punës edhe të marrës me profesion, po ka një herë edhe momente të kundërta, kur të akuzojnë pa lidhje dhe pa arsye, e ti duhesh mu përmbajt, për shkak se kryetari i komunës duhet me qenë gjithmonë në nivel të pritjeve edhe nuk i dasht me reagu në mënyrë të pakontrollume, mirë po ai kontrollim i reagimeve të harxhon energji, amo gjithsesi duhet me pas kontrollin e reagimeve. Për fund, një mesazh për gjeneratat e reja. Çka është politika dhe ata cilët studiojnë për këtë drejtim, po kanë dëshirë të bëhen shumë shpejt, edhe mendojnë që është një rrugë e lehtë me u bo. Po, politika. Një jap tri gjëra të forta që duhet t'i ketë një, mos themi direkt lider, po të paktën një politikan modest. Mas pari me theksu që politikën e kanë demonizu pak të në Kosovë. Marrja me politikë është sakrificë. Edhe veç ata që mirren vetë me politikë e di çka hjekin, në për çfarë sfida kalojnë dhe në për çfarë faza kalojnë. Gjeneratat e reja që dojnë me marrë me politikë, unë i inkurajoj, sepse në qoftë se ata që vlenë, dhe ata që janë të mirë, nuk mirren me politikë, kanë me kriju teren edhe hapësinë që mu marrë me politikë ata që ndoshta nuk e meritojnë. Prandaj sa ma shumë djem dhe vajza të reja që kanë potencial, që kanë kvalitet, mirren me politikë, gjasat janë më të mëdha që na kemi me pas një nivel më të mirë të politikë bërjes. Çka duhet me pas? Duhet me pas mas pari një vizion të qartë, ka po don me lëviz, duhet me pas energji edhe guxim edhe mos mu frigu nga dështimet. Në qoftë se friguesh, mos po gaboj, mos po dështoj, mos ndoshta nuk po kam sukses, atëherë ma mirë është mos me i asaj pune. Që të vetëbesim, Guxim, siguri edhe vizion i qartë ka për të me lëviz edhe nuk ka kompromis me vlerat. Këto janë gjona shumë të rëndësishme. Këto janë pyetje vlerat, orientimi i Kosovës euroatlantik nuk ka kompromis. E kjo duhet duhet jetë e qartë për secilin. Kryetar, shumë shumë faleminderit për kohën edhe vullnetin në mes të angazhimeve dhe pse është fundjavë, keni angazhime, të falenderojmë shumë edhe të presim edhe në projektet e radhës tashmë që veç i paskeni. Faleminderit edhe juve, edhe ju presim prapë në Prizren, ndoshta naj ditë tjetër kur është koha ma mirë me dalë edhe në Shëndërvan pak. Patjetër, Edhe me pa çka kemi punu, çka kemi kënaqësi shumë e madhe.